Vladimir Putin ka bërë një tjetër vizitë papritur në Ukrainë mes pretendimeve të reja se ai po përdor një trup të dyfisht. Në një video të publikuar nga Kremli, një prezident i Rusi veshur me një xhaketë të rënd, ecën duke çaluar pasi del nga një vetur për t'u përshëndetur nga shefat ushtarak. Sipas videos, 70-vjeçari vizitoi Kherson, një nga katër rajonet e aneksuara ilegalisht vitin e kaluar dhe Luhanskun, i cili u shpall pjesë Rusisë në vitin 2014. Kremlini nuk dha se kur ishim zhvilluar vizitat e supozuara spontane. Nëse janë të vërteta, kjo është vizita e parë e liderit rus në rajone që kur i aneksoi ato, që pjesë të Rusisë. Udhëtimi shënoi dhe vizitën e dytë të supozuar në zonat të pushtuara nga Rusia.